kthehemi me opinionin së tonë, me diskutu pak Monikën edhe energjinë e saj, 12 vjet pauzë, dhe kthehet në këtë formë, duket shumë bukur, ka një energji të mirë, edhe ka shpresa që ta ringjall veten në skenën muzikore. Monika ka qenë edhe atëherë, kur ne e njohim edhe si këngëtare, përveç se si vajzën e Azizit, ka qenë edhe atëherë shumë e bukur, edhe ka qenë shumë trendy edhe në atë kohë, ka qenë shumë cool, një nga këngëtaret më cool të asaj kohë, nështë. Dhe më vjen shumë mirë që e ka shfrytzu këtë mundësi dhe e ka marrë këtë vendim që të vijë te kjo shtëpia, nëse do të që të rikthehet në karrierën e saj, sepse edhe ka zë dhe ka vokal, do më dhënë ka qenë një nga këngëtaret shumë të preferuar atë asaj kohë, edhe më vjen shumë mirë që, sepse shtëpia e Big Brother një gjë e ka treguar që është një trampolin shumë e mirë e njerëzve për të rikthyer ose për të ringjallur në karrierat e gjithë secilit, ose edhe për të njohur më shumë. Më bët qefi realisht që e ka marrë këtë vendim. Ndërkaq merdhe për të qesh kur tha burri më ka pru këtu, sepse unë mendoj që të gjithë burra do këshin dosht me i qiu grot Big Brother, sepse do të kishin mundësin me i pas 24 orë në kontrol, po dhe mja fik zonin me telekomandë kur dojnë. Edhe e kundërta, unë tjetë edhe e kundërta. Edhe e kundërta, pa tjetër, po nga që e tha Monika, unë i referova grot. Bledi. Diversiteti vazhdon të ndjetë brënda në shtëpi. Buri Monikës dohet njeri ju me i lumë të rëkto. Në kohë që Monika dohet brënda, e para njerë do gëra si lirë. Edhe dyta do të shoj bashkëshorte nga ekrani. Monika është lindur me fatë, sepse është vajza një kampioni olimpik, dhe besoj në fëmjëri dhe më mbrapa e ka ndjekur nami që është vajza e kampionit. Ska pasur identitet të mirë fillë. Më pasu bë këngëtare, dhe si shtat dhe ju, Monika filloj të ngrej kokë fama e saj, e shkëputur nga fama e tjatit. E treta, e vërteta, është shtëpia Big Brother, së cilës, ashtu si shte dhe ti, dhe tjetë një trampolin, pavarësisht moshës, për të cilin e nuk e gjukojmë, por besoj, unë pash që Ylli, për shëmbull, ka rënë në hije, sa fut Monika. Ndo shta mos janë tipa të dy të njët, ironik edhe energjik, sepse ju i njifni më shumë. A do këtë një konkurencë me së të dyve e kam fjallën, Ylli dhe Monikës, se unë i shikoj gati njësoj si karaktere. Po dhe mund t'jen njësoj, po gjithsesi energjin e... Monika e ka ndryshe energjin nga Ylli. Kështu që... Ishte pak ironike, qërpikët, gëritja... Unë më përqeu, edhe ironia rallë gjente femrat, jemi nuk po të regoj maskilist, por ato që kanë e kanë me kapaciteti më të plot, dhe Monika besoj... Qësë si e kishte ironin e bukur, me batutat e vetat bukrat, sepse në fund të fundit në gjithë vejmë qërpik edhe gjithë gërasim në jarë. E po ta si këmdu asë njëherë njëtë, kjo tjera parë që i ka bu qërpik dhe mirë ka bë. Ramush i kërre dhe jo? Jo. Oke, mora një lajë. Në fashdojmë tutje, Jonita.